Të nderuar shikues, po ju njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme. Emër kur 21 shkurt 2018. Nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. Lista shtese ATP. Vendimet para 96. Emrat e pronarëve që kompensohen. Zgjerohet lista e pronarëve të cilëve u është llogaritur fatura e kompensimit. Emrat e 1050 përfituesve të rinj me vendime të vitit 1993, 94 e 96. Kiço Musaqi rrëfen urdhrin e Ramiz Alis në 20 shkurt 91. Berisha, pse nuk hym në blok? Ishmbrojtësi, ishministri i mbrojtjes, tregon momentet e rrëzimit të bustit të diktatorit. Garda që lloj me top për panik në faqet 4 dhe 5. Opinion nga mentor Nazarko. Provokimi i Ramës me presidentin e përbashkët Shqipëri-Kosovë. Nga Ilir Demalia. Artistët u zbythën. Betoni e ka rrugën të hapur. Premiera mbyllet debati për godinën në teatr, vjen tragedia Macbeth. Presidenti jep argumentet, Bushati i nxjerr zëdhënësin. S'ka autorizim për kufirin me Greqin, Meta nuk firmos letër të bardhë në faqet 2 dhe 3. Falsifikimet në pranga 5 zyrtar, grabitje 110.000 metër katror tokë në Bregdet, kryebashkiaku në hetim, në faqen 11. Sot në Ministri, Nikola prano negociatat takim me forumin e pedagogëve. Mesh për viktimat, infermierja tregon qastet pas përplasjes, si i gjeta fëmijët e aksidentuar, në faqet 12 dhe 13. Eci me gazetën shqiptare. ATP, 1026 pronar që ju njihet kompensimi. Agjencia e kthimit të pronave ja lista e plot me emrat e përfituesve. Përditësohen të dhënat për subjektet që konsiderohen të kompensuar. Përfituesve ju njihet e drejta për kompensim për vitet 93, 94 dhe 96. Sekuestro 2 milion euro biznesit të ndërtimit. Në vitin 2000, gjykata e Tiranës e dënoi me 12 vjet burg për trafik droge. Prokuroria, 46 vjeçari Sajmir Tushe, pjesë e një grupi kriminal, në faqe 9. Debatet e propozimi. Përfshirja e policisë në politikë, PD. Shtrirja nga 5 në 10 vjet e vetingut, por ligjin e galon Partia Socialiste. Si shihet nga të huajt, deklarata për president të përbashkët Rama ishte imaginat, u nxorr nga konteksti, në faqen 2. Reagimi pas masës, pronat në Spile, 8 zyrtar ndalohen me styre bashkiaku i Rogozhinës, Nuredini. Dervishaj në prokurori, avokati Dashamir Xhikës, arrestimi i tij nxituar e pa prova, është politik, në faqen 8. Pakti me Greqin, Meta refuzon Bushatin, nuk cënoi kushtetutën. Shqipëria me 13 negociator, Greqia vetëm me 4. Presidenti i kthen letrën ministrit, tre mungesat në kërkesën e qeverisë, në faqen 3. Rënja e bustit, greva uris Berisha, PD shmangu gjakderdhjen më 20 shkurt 91. Mbetjet komuniste janë toksike në faqen 4. Opinioni ditës nga Andi Bushati, Meta ka të drejt, deti nuk është tepsia e Ramës. Tjetër opinion nga Valbona, Nathanali, Partia Socialiste na duket demokratike. Eci me gazetën Shekulli. Presidenti, kushte për negocim. Letra, kreu i shtetit të kërkon Bushati dhe Ramës plotësimin e mangësive në informim. Presidenca kërkon titullin, objektin, kufit, metodologjin dhe ekipi negociator me Greqin.
Përgjigjet Bushati dhe kërkon qetësi, ndërsa mediat greke publikojnë detaje nga marrëveshja me Shqipërinë. Grabitja e tokave në Spile. Akuzohen se tjetërsuan tokat e ushtrisë në burg 10 persona. Si u tjetërsua poligoni i Qitjes, në hetim 23 persona. Blokohet pasaporta e kreut të bashkisë Rogozhinës, reagon Beqir Nuredini, në faqet 12 dhe 13. Kukës, sheri në degën e Partisë Socialiste shpallën zgjedhjet e reja, në faqen 10. Koment, një përpjekje për të shantazhuar perëndimin. Prostitucioni online, 8 femra dhe një djalë në hetim. Mbyllet në bazë chat line në lagjen Don Bosco, policia kryen operacionin e 4, në 3 të parët, gjykata i liroi. Seanca, shullazi tërhiqet nga dëshmia e ish-kryeministrit Berisha. Skema e sigurimeve, shoqata e siguruesve të bëhet më shumë, ka mangësi ligjore, problematikat dhe prapambetja e kësaj industrie pas 27 viteve dhe propozimet për zhvillim. Kastrioti Gjika, lufta për universitetin, as parimore dhe as e ndershme. Pedagogu i letërsisë tregon pasojat që po vuan UT për shkak të konflikteve të brendshme dhe nga përplasja e interesave. Dosja rrugve, ish-ministri i transportit Sokol Dervishi ndihmon për rrugën Tiranë-Elbasan në faqen 13. Jemi me gazetën Koha Jon. Ilir Meta ka në dorë paqen dhe luftën. Ku do të mbërrinte konflikti pas dhënjes qorrazi të plot fuqisë për detin? Fillimisht pas kësaj do të kishte marrë të drejtë presidenciale ndarja Kosovës dhe shkëmbimi i territoreve. Thaçi dhe Rama ndodhen në të njëjtët skenar. Në gjysmën e trupit shfaqen qengja, në gjysmën tjetër djaj. Kosova do të kishte nisur coptimin më një herë pas ndarjes së detit mes Shqipërisë dhe Greqisë, në faqen 3. Liderët e Ballkanit thuajse të gjithë njësoj, i vinë rrotull shtëpisë me bidonët e benzinës. Njerë duan t'ja dhën flakën shtëpis nga ana e ajatit, njerë nga porta, njerë nga gjukata, njerë nga reforma, madje edhe nga deti. Sali Berisha, Rama po jep një kartë të fortë Serbisë me deklaratat e ti. Presidenti Meta, kushtetuta, vija e kuqe për marrëveshjen e detit me Greqinë. Intervist Pascal Milo, Meta po respekton kushtetutën, Rama dhe Bushati të shkojnë të presidenti. Agronduka, bujësia nuk është një patate e nxehtë, por çelësi i së ardhmes. Opinion nga Andi Bushati, Meta ka të drejtë, deti nuk është tepsia e Ramës. Editorial, presidenti Ilir Meta tregoi se është burr shteti. Nga Nikol Lesi në faqen 5. Eci me shqiptarja.com. Kapet peshku i pari madh, ja si biznesmeni u bë pronar i poligonit të ushtrisë në Spile. Shpallet në kërkim miku i politikanëve, Idlir Karkini. Dyshohet se është dekonspiruar prangosja e tij. Arestohen 5 zyrtar të bashkisë Rogozhinës dhe zyrës së hipotekave në Kavaj për abuzime pronat në Bregdet. Idlir Karkini ka fituar mes akuzash e dyshimesh tenderin e mirëmbajtjes për radarët detar të ushtrisë. 1.15 miliard lek dhe po kështu edhe tenderin për mirëmbajtje në rrjetit të digitalizimit të TVSH. A i merë gjdo vit 2 milion euro nga TVSH në faqet 8 dhe 9. Blokimi i negociatave, Ilir Meta sjep autorizimin, dua transparencë. Presidenti refuzon autorizimin e negociatave me Greqinë për kufirin detar. Deti 10 kushtet për Bushatin që të bindë Metën.
Pakti për integrimin, pra paskenat e pajtimit PD-PS mbrojton imunitetin. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, PD dhe PS hoqëndor nga propozimi për heqjen e imunitetit për deputetët gjatë mbledhjes së dakordësimit të rezolutës së përbashkët. Matja e shikimeve. Audienca e televizioneve thyet akulli, ama mbledh grupet e interesit. Drejtori Salaj, zgjidhja e problemit u shërben të gjithë aktorëve. Manipulimi i ndeshjeve, prokuroria mbyll dosjen e trukimeve të Skënderbeut. Krimet e rënda kanë shpallur mos kompetencën. Prokuroritë e rrethëve kanë pushtuar çështjet. Nga ana tjetër, në Spanjë arrestohen 30 vet për trukime ndeshjesh në kategorinë inferiore. Paradoksi, Fakulteti i Mjekësisë nxit studentët për t'u larguar në Gjermani. Ecim me gazetën MAPO. Marrëveshja me Greqinë, përplasje për detin, Meta, nuk shkel mbi kushtetutën. Presidenti tha dje se i ka kthyer pas Ministrisë së Jashtme kërkesën për autorizimin për dhënien e plot fuqisë në grupin që do të negociojë me Greqinë marrëveshjen e re për detin. Përcaktimi sakt dhe pa asnjë vend i titullit të marrëveshjes dhe objektit të negociatave, kushti themelor mbi të cilin lëshohet autorizimi dhe plot fuqi nga Presidenti i Republikës. Reagon Ministria Jashtme, procesi i nisur me Greqinë është kompleks, ndaj kërkon qetësi, maturi, institucionalizëm dhe jo projektimin e një anormaliteti që nuk ekziston në faqen 3. Pronat në Bregdet, pranga 7 personave izolohet kryebashkiaku i Rogozhinës. 7 persona, të gjithë drejtues lokal në bashkinë e Rogozhinës dhe hipotekën e Kavajës arrestohen për akuzën e shpërdorimit të detyrës, falsifikimit të dokumenteve dhe tjetërsim të pronës. Dyshimet se privatizuan ndërmjet falsifikimit të dokumenteve pronat e komandës së forcës ajrore në faqen 4. Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj. Negociatat me Greqinë, arroganca e qeverisë për të mos ndarë suksesin me presidentin. Jashtë kontekstit, Rama shpjegon, presidenti i përbashkët me Kosovën, një imagjinatë e imja. Fundi i diktaturës, Berisha vijon betejë me mbetje toksike të komunizmit. Tiranë Elbasan pas Haxhinastos edhe dervisha i dy orë në prokurori. Suplement MAPO ID, çështja çame dhe çështja e studentëve. Vazhdojmë me gazetën Telegraf. Meta, asnjë pakt për detin në shkelje të kushtetutës. Presidenti Republikës forcon qëndrimin e Shqipërisë dhe deklaron se nuk mund të vihet për para faktit të kryer nga Ministria Jashtme për negociatat me Greqinë. Kreu i shtetit kërkon zgjidhje të drejtë, të qëndrueshme dhe përfundimtare. Vija e kuqe, argumentet e Metës dhe reagimi Bushatit në faqet 2 dhe 3. Të pathëna dhe të fshetat e bllokut udhëheqjes. Flet Dash Çollaku. Pse Kadriu më quante të besuarin e bllokut, roli i gardës, kujtimet për Enverin, bisedat me gruan e Ramizit për Nexhmien, kontakti me Mehmetin, Hysniun, Markon dhe pse më larguan. Mbushja e buxhetit, shqiptarët një mal me detyrime fiskale për të paguar, 10 burimet e të ardhurave që tatohen dhe përjashtimet në faqen 6. Raporti Frontex, agjensitë e specializuara europiane, mafja shqiptare është shumë e fuqishme, ja si i siguron milionat. Ndryshimet e Trump, çfarë do të ndodhë në Departamentin e Shtetit pas ikjes së hajut Brian Lee? Roli i Nuland dhe ndikimi në Shqipëri. Hije skandali mbi drejtoreshën e përgjithshme. Zbulohet titullari që i shiti makinën private institucionit ku punonte për 14 milion lek. Procedurat, transakcioni dhe raporti audituesve të KLSH në faqen 4.
Analizë nga Adriatic Ago, riorganizimi uniformave blu në nivelin vendor është domosdoshmëri. Doktrina shërbim i policizmit parësor, roli policisë gjyqësore, vendarja e zonave. Aktualitet, bie propozimi opozitës për vetingun e politikës, pronat hetim kryebashkiaku të Rogozhinës, Durrës, biznesmenit i sekuestrohen 2 milion euro. Opinion dhe koment nga Luan Çipi. Në 85 vjetorin e mjeshtrit të gazetaris Duro Mustafaj. Nga Perte Fleka, letra e një zonje nga Çamëria për Wilsonin. Mozaik dhe aktualitet, këshiltarisht presidentit Bush, dokumentar me 7 seri se si Sorosi e ka marrë pushtetin në Rumani. Ruben Avgjiu, Einsteini dhe vrasja. Gjelosh Nikola, i bala shkrimtari vonuar, por i nevojshëm. Ndotja ajrit për shkak të sëmundjeve të mushkrive, fryti që parandalon diabetin dhe tumorin tek femrat. Eci me gazetën sot. Faktohet alianca me Smetës dhe Berishës, presidenti blokon negociatat me Greqin për kufirin detar, i shpall luftë qeverisë. Athina irritohet me Metën, i vuri zjarrin marrëdhënieve me së dy vendeve, po minon diskutimet për ndarjen e detit. Ndizet debati për detin, Ditmir Bushati thirrje presidentit të mos krijojë ngërçe. Socialistët akuza kreu të shtetit për bashkëpunim me Partinë Demokratike. Zbardhet udhëzimi Artamarku, 33 prokuror angazhohen për të goditur korrupsionin, të rrezikuar presidenti, ministrat, ish-ministrat dhe deputetët. Bisedimet Shqipëri-Kin në vitin 1961, Jasi Mehmet Sheu sulmonte Tuk Jakovën dhe Liri Belishovën, Enver Hoxha e Lozhe për Mao Tse-Dun. Pas përplasjeve në Kukës, Rama reformon Partinë Socialiste, shkoj në zgjedhje 15 deg, zbardhen diskutimet në kryesi. Sali Berisha shet Adriatik Lallën del kundur ndërprerjes së vetingut, merë në mbrojtje ish-ministra dhe të birin. Miratohet vetingu për policët, bien amendamentet e opozitës, ja si do të skanohen uniformat blu në faqen 7. Kryeministri Rama sqaron idenë e presidentit të përbashkët me Kosovën, deklarata u nxorr nga konteksti, reagimet në Tiranë dhe Bruksel të tepërta. Abuzimet me pronat në Bregdet çojnë në pranga 4 zyrtar dhe ish zyrtar, polici prokurori përplasen për arrestimet. Koment dhe analizë nga Bardhyl Beko. A do peshkojnë në rrjetat e vetingut policët biznesmen? Nga Prengleshi, testamenti i Gjergj Kastriotit me vlerë edhe në ditët tona. Nga Luan Kurti, shkatërimi personalitetit kur asgjëja shfaqet si shumë çka. Eci me gazetën Dita. Pakt për paktin, apo blokon Meta marrveshjen Bushati-Kodzias, cilat janë vijat e kuqe të presidentit dhe një apel nga ish-ministri jashtëm Pascal Milo. Si lexohet letra e presidentit për qeverinë? A duhet rikthyer takimi i përjafshëm mes Ramës dhe Metës? Apo përfiton ai që shiti detin nga refuzimi i presidentit? Pra pas skenat e negociatave me Greqinë, pse Shqipëria do të ketë 13 negociatorë dhe Greqia vetëm 4? Si bëhet transferimi i pensionit kur ndoron vendbanimin? Dy dokumentet e kërkuara për transferim pensioni nga një rajon në tjetrin, ku bëhet kërkesa dhe rruga që duhet të ndiqet. Bedri Islami, cilën përmendore duhet të shembim dhe kulti njeriu të paprekshëm. Analiza. Rogozhin, abuzimi me pronat, 5 zyrtar në pranga, kryebashkiakut i blokohet pasaporta.
Tiran Elbasan, prokuroria merë në pyetje edhe Sokol Dervishajn. Të ardhurat personale, cilat tatohen dhe kush përjashtohet nga taksimi. Në brendësi nga Entela Resuli, njëni shqiptarin me trurin më të stërvitur në botë. Nga Sevo Tarifa, Faik Çota, veteranin 90 vjeçar. Kemi përfunduar me Gazetën Dita për të vazhduar me informacionet sportive dhe ndalemi te Gazeta Sport Express. Revolte kuqe, tre arbitra non grata. Nervozizmi pas ndeshjes kundur Kuksit nuk ishte momental. Klubi fakton akuzat me videon ku evidenton veprimet e arbitrit Meta, i cili shpallet i pa dëshiruar ashtu si ndihmësit e tij. Bakaj i kërkoj falje klubit, por familjen nuk ma prek dot askush. Sheri pas Partizani Kuksi. Sulmuesi i Kuksit mori karton të kuq të hënën pas replikës me tifoz që e ofendonin nga tribuna. Kam gabuar në rini, por këtë radhë nuk pata faj. Asnjë përplasje me Olsi Ramën. Intervista Muça Skënderbeu do të bëhet shembull, por ka shumë fajtor. Ish futbolisti dhe trajneri njohur analizon gjarjet e fundit në futbolin shqiptar si dhe flet për Tiranën. Po kthehet ku i takon, por në superiore i duhet projekti qartë. Superliga Skënderbeu, pa di kundër UEFA-s, fjalët e avokatit janë keq përdorur. Flamurtari Hoxha i nuk kënaqet me pak, sezoni duhet mbyllur me trofe. Vllaznia ka entuziazëm në Shkodër, Gjyrezi është ritmi i duhur. Messi shem murin blu, nuk i kishte shënuar kur Chelsea-t, ja dolin brëm. Pleshti shpëton Barcelonën me ndihmën e Don Andres Iniestës. Barcelona merr një barazim të artë në një ndeshje mjaft të vuajtur. Bayern Beşiktaş 5-0, spektakël bavarez. Kualifikimi sigurohet që në Munich. Ish trajneri Ancelotti, besoi te Champions, Gattuso është zemra e Milanit. Eci me Panorama Sport. Kushta UEFA e korruptuar po bën shembull Skënderbeun. Legjenda vlonjate, jemi mësuar të nxjerrim syt njëri tjetrit, të gjithë të përfshirë. Flamurtari fiton kupën, të mos shpresoj te dënimi i korçarëve. Bayerni me pesyje, Messi shtang Chelsea-n. Sot në Korç, tubim masiv, zëvëns presidenti Boshku. Na bëjnë kurban për një kontrat milionash. Partizani. Kulum qau pas të kuqit, Meta shpalet non grata. Partizani më mësoj abetarin e futbolit, por tifozut e kuq vetëm më ofendojnë. Letra e Bakajt, ndjes, por familia nuk preket. Shkodranët, Vllaznia merr një rrogë, zbardhet premtimi i klubit. Ekskluzive, Sadiku rrëfen Spanjën, nuk më trëm Paçini, në faqen 12. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miropafshim.